Qysh je, motër shqiptare, a je mirë, qysh po kalon? Shumë tepër mirë. Merxhimek. Nargjimek. Po, Nar, jo, valla, Nargjien e kena kojshike. Ja, Nargjin edhe unë e kam i kom pas. A Nargji, a Mekin, Meki o kon frajeri i Haxhikës, po ka dek. Oh, nuk. Hanëm Shahin, ngam. Hanëm Shahi është kojshikja jem, ajo e kish pre një bollic. Po. Tha, shkaj të bëjnë më, tha vallaj, tha, e preta bollicën për kurban, tha se me e madhe, i hypin shpin, tha më qetë, tha ani e udhës, po, gëshka ka ndodhë. Hanëm Shahi, i kish ra bollica pishman, ta kish qit me dy kambe në vagë. Përshëndetje. Ju jeni? Pej Turkijës, pej Shyre, Izmirit. shyre, pa, qysh je, motër shqiptare, a je mirë, qysh po kalon, Shumë tepër mirë. qysh, që ka tre? Tre, e kom pas qef me ardhë këtu. Pa dje jam ardhë. Pi Turkijës, Pej a ki me pej nejt për Izmirit. Bajram? Po për Bajram jam këtu. Shyre, shyre, mos ta ke pru naj baklava naj sen. O, jo i kini baklavat më të mira. Ja, vëlla, Turki të mira, se Turkia i ka 12 llojet baklava Po. Me një tepsi pi bajnë. Ba, me një tepsi ama unë mu pëlqen ma mirë të ju me hangër një tërliqe. Një shka? Tërliqe me Jo hangër. tirliqe, jo po triljeqe. Tërliqe. Qyre, qyre shka jem të hanë që zemrën që sa më A, po keq. zemrën. Që une i kam edhe lindën në Turki, ama une të vi që para 3 vjete jam kanapet jam marrë. E lindën në Turkije. Turki Je kam martu me lindën. Turki, Po. a din fëmija shqip. I ka veç një qik, ama Po. qika jeton në Stamboll, edhe aja për Bajram janë këtu. Seriozisht? Po, valla. A e martu me qika? Qika është e martune. Seriozisht? Po, valla. A je bo gjyshe a hala? Jo hala, që 12 vjet hala s'jam bo gjyshe. Ani inshallah më rezët bëhesh ngam. Inshallah. A am përcjell mu. Po valla. Edhe në Turkia. Edhe në Turki për natë Ah. pa e ngoditën ty, Seriozisht? pasha që drit po. Aj të pa njerëz edhe Ibrahim Tatlisi po më këshë. Jo, va, Ibrahim Tatli, ha, i kam edhe përcjell në Instagram shumë, edhe Seriozisht? Facebook, po valla, i kam. Faleminderit Ja, shumë. shumë A kam faleminderit. naj vretja s'kam. Valla, je. A din, mu më Që ki më thonë naj kritik thuma live që tonë. Valla, Që ki naj livdat edhe atë ja, livdam unë, live. ja, unë e livdoj ti, hiq mos ki gajle. Ani livdam, Ja, livdam. qyre, po livdoj edhe shumë, edhe ka njerëz se buria më është prej Shkupit, është boshnak, është ama nuk din, edhe ajo e ka lindë në Turki, por një kam e, pensionar milis është, Okej. po e tash punon e, turizm qështo, Okej. me pas oshat, po e punon, ama edhe asaj në kallëzoj, aja nuk din shqip, unë e kthej. Edhe burrit. Po, e burri. A ja përkthen edhe burrit Po, qa tha po. muna? Pasha që drit po. A kesh edhe burrit qështu? Se unë e qyre shka jem, pse edhe sa mërzit na jam, ama kur e këqyre, kur e përsjell, a din ty, edhe nashta nuk po di me fol shumë mirë shqipin. A din, ka pak, po për mos me harru. Ama ty pa e ngu, O, ta ha zemrën. valla pa e ngu ty ishin këllon. Po, Allah hile, atë kam bo najherë me kesh tepër shumë. po. Seriozisht, Pa shaka- cilli o ka naj moment? Po e maj ment, e kum përsjell edhe një që i kini lujt këtu me një atë, me një kongë i kini lujt edhe. Nina Morinën. Po. E, O, o, vallahi edhe dy ditë kam me dalë edhe një. që valla i kum, ja krejt për natë edhe e, dje shka e kum qysh, e kum qysh e ki, ndoket e ki fol me një njeri trash që i sharë Po, për gjënë. po, kish ardhi trashi shka. Me a kanë e veç a han ata se, a din da senet e kum vetë edhe ata e kum, e kum. A i hake? Se e ki, Që os me disha për ka hangë, po me rasi pas ka hangë. Ja, a din me kanë e kanë. E kanë e veç e i ka pas një çantë, veç e veç e knine, atë. Ah, DJ Cima! Butika, po? Ah, okej, që tash se unë në shumë intervista tani s'muj mi majt Po mend. edhe Ferizaj më do këtë kanë Po. jeni. Sa që nesër jam Ferizaj. Cili është ushqimi që e bani jo në Turki për Bajram? Ha? O, tash, na cilat, e bojnë sarma me fletë e rrushit. Që kështë sarma për bajrama? Ja, për bajram, a din, a qëto, së kur të jo me mish, ata e bojnë veç, a din... Shka shka për bajram, për ditë bajrami, shka hani? Unë shka hani, unë e po? boj jahnia e boj. Jahnia. Supa e boj. Jo, supën e boj. Ama supa e së kur ju ndë ja. He, qysh e bani supën? Gjyshja jam u kon prej Prishtinës, unë baba, baba jam u kon këtu qebaptor Prishtinë. Ku, ku? Bab gjyshi u kon qebaptor Prishtinë. Shyre që po. gjyshi qebaptor, bravo! Po, po, A di me ba dhe ti pljeskavicat? Ja, ja, ato, ato nuk e di, ato nuk e di. E qebapat? Po. A i hani qebapat që Me atë kajmakin, o! Ja, ja, me kajmak veç këtu i kini, se ti ah, jo, në Turqi i kini pa kajmak. E cili është ushqimi për ditë bajrami që e hani? E, kupton që hajne... Janë po, supë, po qysh e bani po, supën për bajram? Ja, ti... Që kështë paç bani për bajram, a? Paç bojnë. Se na paç Kaçaniki edhe Shkupi bajnë uh, paç për uh, Ramazan. Ata ma ndrysh po bojnë, a sikur Prishtinë që e marojnë. Dikush e marojnë atë për natë, për Ramazan. Qysh e ban supën, që aty më i bëjmë ma qatë recetë? A, ama te ju qysh me të kallzu tash. Jo, ka të ka dhe, marrë një supën e shtypi, shkrup, e merr një të fide kështu të mëdhaja, a pa qetë? Me mishë, ja me pa qetë nuk më hajna na tepër. A, nuk po hajna, se s'jo haqa, ja na me pa qetë. Ja, po edhe te veç me supa. E vërtet, ja, te na vish dhe, që te na qysh e bojna supën, a do më tregone. Te na e blena në market, po, e marrmi e vlojna valën, e qelmi, po. e qesmi, 10 minuta e zina, e hajna na knaq. Po, jo, ja, na e marrëm E jo vet. qysh? Na e marrëm e zi me vet, na thojna merxhimek. Me harxhimek? Merxhimek supa, merxhimek, ama na e zim vet e marrëm ata. Ah, e çka që ke harxhimeki, se çka ka s'pja Po, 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 edhe te ju ka, edhe te ju. Harxhimeka? Merxhimek, harxhimek, merxhimek nuk është, merxhimek. Qysh? Merxhimek. Narxhimek. Po, Nar, jo, valla, narxhien e kena kojshike. Ja, narxhin edhe unë e kam i kom pas. A narxhi, a mekin, meki o kon uh, frajeri i Haxhikës, po, Ka dek. Oh, nuk... Zoti ju lashtë. A, shumë faleminderit. E, a, a keni pa, cili është ëmbëlsira për Bajram? Te na është bakllava. Edhe te na bakllava është. Çfarë bakllave? Sepse jo në Turqi i keni 12 lloje të bakllava. E kina, e kina, e kina, ama anena ka Gaziantep, ajo është. Anena është e marojnë bakllavën shumë mirë. Seriozisht? Po, a di ti me të hollu? Me të hollu, unë, valla me të kallzu drejt, jo, se unë, Ama pite di me Na sivjet, na sivjet jena mërzitshëm për qëtë bajram. Po, po, pse? A, pse? Krejt pulat i kanë nalë vojt, kanë ra klloç. A vojt e pazarit, s'po na i bajnë bakllavën, sa ret? Po, Jo, se pi bajnë vot artificiale. Po, po, e di, e, shkoni nëpër katune. Po katune shkova dje te Miradia dhe është Miradie ka pulën e grishme që i ban do voje të mëdhoja. Organik. Thash, Miradi, thash, a mos i ki një 12 voje për me të hollu? Tha vallaj, tha ja kom vënu një pulës. Kur shkova te pula, pula i shkon t'i qel gati zajt, thash, t'ja marr qatë voje. Po s'boj. Ajte pa sivjet, ishalla vjen naj kush pi Turqie. Thuj moj çikës tane le t'na i bje do bakllava. Çika jam valla sot sabah ka ardh prej Hong Kongit. Kqyre, kqyre. Nona në Turqi, çika në Hong Kong. Edhe për Bajram Kosovë. Edhe për Bajram Kosovë, edhe burri vet, burri vet vjen Prizren me, me Galatasaray me futboll. Se aty Kqyre, kqyre me Galatasaray këto. Galatasaray vjen Prizren për Bajram vjen. Me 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 ndokut jam me Çfarë çfarë ju kishe thanë, çfarë ju kishe thanë gjithë njerëzve që jetojnë jashtë Kosovës? Valla, unë e kishna thonë që me ardhë përpara, a din me jetu vend vetat, për me jam të thonë. Se krejt jo ndalë jashtë, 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 ama edhe do... Edhe na jena jashtë. Që, ja, ajo, jo nuk është, ama për me jam të thonë, Po, e tash, vërtet, si jam e të vërtet bo ashtu. hajgare, e shka janë të bë veç mu edhe një pyetje, e nuk janë të marrë naj fabrikat, naj sen për me punu për gjithkën, Ja, ja vila, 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 na për shpia, na për marrë, marrë një Ja, fabrik. valla qëto villat, Po, po po. ku mos mi maru villat, këtë pleq që aty penziat pilajnë. Ha, edhe që ata penzijat, mu më diçka që unë këte jo pa punu krejt janë penzi. E vërtet. Po, te na nuk japin. Seriozisht? Jo, jo, te na a din kush është kush ka punu, që e merr penzi, ama te ju pa punu, ama një Jo, te na e pasmi ma mirë. Jo, te E qysh te ju mos me punu hiç s'merr penzia? Ja, ja, nuk japen. Ku duhet me punu me dalë. As 120 euro. Ja, ja, ja. Te na edhe punon 30 vjet punon në arsim, Po, në fund po. ti merr 120 euro penzi, që të kënaq. Qyre, une, une, une jom penzi, Turki, Po. ama une kom punu vetë, ama te ju për një me mësëm, ajo nuk është mirë, te na, a din kuj na e japin penzinë? Ha? 65 vjeç që është, që s'ka shtëpi, ku, që s'ka fëmijë, që s'ka... E sa e keni penzien jo aty? Une i kam penzien, ama i kam une 350 euro i kam. Ama, Ah, ama, 350 euro. Te na penzia është 120 euro. O punove, o s'punove Ama- 120 euro i ki ama, sigurume. ama, ama sigurime, që ajo për që ata te ju Edhe me penzia. 120 euro i blen dy kallupa sapunit. Ama po edhe te na, e din që sa është era edhe te na, se nuk është, se, edhe te, une veç penzia jam, une nuk mund me pagu shtëpinë tem. Ah, pse s'keni shtëpi quve na? Ja, une me qira jam, Izmir. Seriozisht? Po, valla, se na kina punu mirë, unë po Jo, që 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 ke punu mirë, Po, që edhe që po, që. po, po, ama edhe te na, edhe te na nuk dal, ama ty a dim pse ashtu. Mu më që ashtu po m'vjen. Se te ju krej për krejtve janë të dhënë një. E kush ka punu, asa, a din, te ju krejt i kanë shtëpia, Jo, i kanë kush ka punu kushta. merr ma shumë. Po, kush ka punu, ja, ja, që ka hallës tem ka dalë penzi, edhe aja, aja ka punu veç 65 vjet ka dalë, këtu 140. Vallaj, do shka po të thëm. Isha një dita me një doktor, thash o doktor, sa kemi marrë penzi, tha 120. Thash o doktor, ma mirë mos dil penzi heq, puno privat dhe sa dek se ma mirë. Po pasha që dritë mirë i ki. Se dhe me punu privat e merr penzien. Po, krejt edhe privat, edhe Jo, te na qështo, a? Jo, te ju valla, te ju, a din, krejt, krejt, te na, Jo, te na ma mirë, E, jo, se ma ato që punojnë, ja japin ka 120 euro edhe këtënve që s'punojnë, se krejt penziat i kena njëjtë, Njëjtë pa i dallim kena, race, po, jo, se si Po, dallojnë. edhe, edhe te na kush dal tash penzi, edhe ata pej me, ata e marrin 300 euro. Ajo ma 300 pak. euro penzi. Ama ka punu, pa punu s'ka te Ja, na edhe penzi. tonë të kanë punu, po, Ama s'jam te ju- ka shti shtazin. Ama, a di Ja, pse? te na dhe me punu, i merr 120 Po, euro, edhe pa edhe punu. plus, që të 20, ka për vitri i merr edhe 100 plus, Po. me ble pishën e vitit ri, balona, naj shishe, sëka naj sen, E, do me thonë i ki që ata. Tash ten, edhe te na për bajram, për dy bajram që e japin, edhe te na ka 100 euro e japin. Seriozisht? Po, po, me, a E, a 100 thua, euro do na, t'ja dhojnë për qëtë bajram, ka 100 euro e pleqve se gjyna. ne t'japin se gjyna, nashta e marrin, ama nuk e di te ju sa janë kurbanat. Jo, kurbani të na është 480 euro një kurban. Po, edhe te na- Jo, këto edhe me te na- punu tonë verën mi mledh paret, Po. një kurban s'un e marrin. Edhe te na s'mujna me marrë. Jo, s'un e merr. Edhe te na. Pse prehet kurbani? Pse A thuj që shpirti qati kurbani ka më të kap më të qitë anë eurës arë që alas? Jo, ajo nuk është. Unë e për vetë, unë e tere e prej kurban, unë e qoj pare që kush është kancer, kush është anena. Ah, bravo. Po, unë e Se unë e qashtu, thash, unë e gjithë qu qashtu për e qu, bo. ma mirë Ja, njeri ja, e pret një kali, ai Ja, kali ja, qën, ja. bile, bile Jo, qën. Jo, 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 unë e gjithë e me burin tam, na e qojmë paret, a din, për t'mi, që Hanëm s'ka- Shahin, ngam. Hanëm Shahi është këshikja jem, ajo e kish prej një bollic. Po. Tha shkaj të bëjnë Shah, tha vallaj, tha e preta bollicën për korban, tha se me e madhe i hypin shpin, tha më qet tha ani e udhës, Ani e po po gëshka ka ndodhë. Hanëm Shahi i kish ra bollica pishman, ta kish qit me dy këmbe në vagë. Që të, që, ja, ja, për me jam të stonë, ama, unë e s'kam qef me prej, unë e, a din, ata, me dhanë po, sa dok. po, se vap, aja, a din edhe, e, kush edhe motre jam, që është Gjermani, edhe aja e qonë qashtu. Ani, faleminderit, inshallah ja pranon Zoti Inshallah, edhe ty edhe inshallah. motrës tonë ju të dashur miq, rrini me neve sepse gjanat e mira i sjellin veç na. E kena pru Turkinë në Kosovë, e po kënaqshmi, e po kënaqshmi, e po kënaqshmi. Me Bajram, me baklava Turkijës po festojmë.